Spanjollët protestojnë prej muajsh kundër turistëve të shumtë. Megjithatë, rekordin e turistëve për frym nuk e mban vendi i tyre, por Kroacia. Kur vjen fjala tek i ashtuquajturi mbi turizëm, listën nuk e kryesojnë më destinacione të famshme si Mallorca, Venecia apo Barcelona. Kjo e fundit nuk është as ndër 18 qytetet e para në listën europiane të portalit Holiday për nga numri i vizitorëve për frym. I pari në këtë renditje në fakt është Dubrovniku me 27 turistë për frym njeriu që jeton atje. Në vend të dytë vjen Rodosi grek me 26 dhe në vend të tretë Venecia me 21 turistë për frym. Barcelona, qyteti ku protestuesit ndonjëherë ndjekin turistët me pistoleta ujë, është në vendin e 20. Pra shumë larg pozicioneve më të vizituara. Berlini, qytetarët e të cilit janë ankuar prej vitesh se nuk marrin dot frym nga turistët që vinë për festa të ndryshme, renditet në vendin e 33. Listën e vendeve me numrin më të madh të turistëve për frym njeriu e kryeson Kroacia me 4.3 vizitor për frym, ndërsa Malezi është në vendin e dytë me afërsisht të njëjtat shifra. Më tej vjen Austria me 3.4 dhe Greqia me 3.1. Shifra të larta shënohen në ato destinacione turistike ku jetojnë relativisht pak banor vendas. Çka mund të thuhet dhe për Kroacinë, e cila ka vetëm rreth 3.8 milion banor, si edhe Malin e Zi me vetëm 600.000 banor.